Mbi 5.000 prova materiale janë pranuar dhe 28.000 faqe transkript janë paraqitur këtu dhe kështu që procesi verbal i kësaj çështjeje gjyqësore është volumin 9. Zoti përfshihet dëshmia në sallë e 130 e më shumë se 130 dëshmitarëve të cilët dhanë dëshmi brenda gjatë 227 ditëve të gjyqit. Gjykata po kështu ka marrë parasysh edhe dokumentet shkresore apo deklarata shkresore të më shumë se 130 dëshmitarëve. Ka qenë privilegj për mua dhe për zyren që përfaqësoj që të takojmë shumë prej këtyre njerëzve të cilët i kanë përjetuar këtë ngjarje të përshkruara në këto prova. Kë njerëz përfshirë të akuzuarit të cilët kanë luftuar për vendin e tyre, përkundër vështirësive, njerëzit të cilët kanë kontribuar në mënyra të ndryshme, që kanë qenë udhëheqës vendore, për kanë shpërndar ndihmë, njerëz të cilët kanë dhënë mbështetje dhe kanë mbështetur familje gjatë luftës, njerëz të cilët kanë jetuar për më shumë se 20 vite me pasojat e krimeve që kanë pësuar në mënyrë të pakuptueshme, përfshirë edhe viktimat e krimeve për të cilat janë ngritur akuzat e kësaj çështjeje gjyqësore. Zyra ime ka punuar që atyre të jepet drejtësia dhe llogaria të jepet llogari nga individët përgjegjës. Këto përpjekje dhe ky procedim penal janë edhe pjesë e parimit më të shtetit të drejtësisë dhe të shtetit ligjor. Në fakt, shteti i së drejtës gjatë kohëve më të vështira, kohëve të luftës, është i rëndësishëm. Kanë kaluar shumë vite tashmë dhe ato të cilët kanë humbur pjesëtar të familjes kanë menduar se nuk do të kenë drejtësi, por shteti i së drejtës nënkupton se askush nuk është mbi të drejtën dhe mbi ligjin. Kjo do të thotë që edhe njerëzit më të fuqishëm do të duhet të japin llogari. Ne kërkojmë mbi bazën e provave të paraqitura dhe të cilat e vërtetojnë përgjegjësinë pa asnjë dyshim të arsyeshëm që të akuzuarit të japin llogari dhe të japet dënimi i duhur. Të ndërruar gjykatës, faleminderit për mundësinë që të flas para jush sot, këtu përfundon edhe deklarata mbyllëse e ZPS-së.